Në çpik është kjo dosje. Edhe në çpik është hetimi për Arben Ahmetaj. Po hetohet, pa diskutim që ka marrë një vlerësim shumë të madh nga ana e strukturës posaçme. Ka veprime konkrete cilat për ne juristët tashmë do të bën, do të përkthehen në precedent për çështje të arshme, sepse cilat janë? Vendimet për kontrollet e banesave të bashkëtuesës dhe të ish bashkëtuesës, një deputetet kuvendit Republikës. Ankimi që është paraqitur nga ana e Zotit Ahmetaj ka të bëjë në mënyrë direkte me faktin që ai është deputet i kuvendit të Shqipërisë, ndaj cilit nuk mund të ushtrohet asnjë lloj veprimi hetimor i atill i cili cënon statusin e tij të deputetit dhe duke qenë se është ushtruar dhe kashi familjarëve të tij, cilët prezumohen qoftë për shkak të bashkëtesës dhe të marrëdhënieve personale që kanë së bashku, nuk duhet të ushtrojë kontroll. Megjithatë, këto janë pretendimet e palëve. Pa diskutim. Tash ky vendim, domethënë raporton deri në çpik, domethënë ku është e fokusuar prokuroria e posaçme në lidhje me këtë çështje. Nuk ka dhënë të dhëna aq shumë saqë të thot. Dyshime që mund të ketë fshehur pasurinë edhe jashtë Shqipërisë, a është kjo e reja? Kjo është tema e çështjes që po hetohet. Pra nuk ka thënë se ka fshuar, ne e dim se ai ka llogari bankare këtu apo ka fshehur para atje. Pra këto nuk janë të dhëna. Kjo është tema për cilën ai po hetohet dhe këtë ky dihet që na fillon brenda zonës së sigurisë. Zoti Dumani ju e thash edhe pak më parë që nuk është aq naiv saqë të bëjë të dhëna, të ditura të dhëna të cilat do të dëmtonin hetimin. Zoti Dumani ka zgjedhur një mënyrë të përshtatshme, e konsideroj unë, për të patur një komunikim me gazetarët. Kështu që edhe për sa i përket kësaj pjese, ajo që është shumë e rëndësishme për sa i përket ne juristëve, është që ne tashmë do të kemi një precedent që nuk do të vendoset më nga ana e kuvendit, por do të vendoset nga ana e gjykatës. Pra, në rastin se do të jemi përpara shkeljes së ligjit nga ana e prokurorisë për sa i përket kontrollit të banesave që janë bërë në banesën e bashkëtuesës dhe të ish-bashortes së Zotit Ahmetaj, dhe nëse gjykata e konstaton këtë palishmëri, atëherë këtu vendoset drejtësia, po nëse gjykata do të thotë që kontrolli është i lishëm, po prapë është vendosur drejtësia. Kjo është dosjen si avokat. Gjykata gjykata nuk e duhet të mbaroj se kemi akoma një gjykatën e lartë që është gjykata më e rëndësishme.